Mirë më të dëruar shikues, kjo është edicioni qëndrori lajmeve këtu në Klan Kosova, fillim e shohim titujt kryesor. Gjykata themelore në Gjakov ka dënuar me 24 vjet burgim Pjetër Ndrecajn për vrasjen e ishgruas dhe vajzës së tij, por dënimi u konsiderua i ulët nga rjeti grave të Kosovës duke kërkuar burgim të përjetshëm për të. Lidhja Demokratike e Kosovës ka njoftuar se kancelaria gjermane Angela Merkel i ka kthyer letrën kryetarit Isa Mustafës. Edhe ajo sipas LDK-s është kundër idesë së ndryshimit të kufive. Kuvendi i Kosovës u bojkotua sot nga një numër i madh i deputetëve, duke mbetur pa votuar një numër i madh projekt ligjësh e vendimesh. Kësaj seancat që u bojkotua nga LDK e vetëvendosje beti vetëm në diskutime. Kryeministri Ramush Haradinaj ka folur sot për dorëheqjen e shefit të Telekomit Gent Begollin, sipas kreut të ekzekutivit ishin vështirësitë dhe borxhet financiare të kësaj ndërmarrjeje, ato që sollën dorëheqjen e tij. Kampusit e institucionit arsimor më të lartë në vend, Universitetit Prishtinës, i kanë rënë shkronjat nga mbishkrimi. Atë e dëmtoi dikush, pavarësisht që një muaj më parë vendosi rihe, drejtuesit po mendojnë që atë ta bëjnë me gur. Moshën, sjell pakën e ëndrave. Paguaj 9.90 euro në muaj, ose 100 euro për një bit, dhe përfito pakon me 150 kanale HD dhe internet deri 20 megabit për sekund. Art Motion, tjetër nivel. Kopje nuk u dha e as dëshmi tjetër, por Lidhja Demokratike e Kosovës bëri me dije me kumtes se një letër e rëndësishme i erdhi shefit të saj. Isa Mustafës i shkroi kancelaria gjermane Angela Merkel dhe a bëri me dije se ndan me të shqetësimin dhe kundërshtimin për idet e korrigjimit të kufiret. Angela Merkel të premten i shkroi Isa Mustafës. Kancelara Gjermanisë ia ktheu ish kryeministrit të Kosovës, pasi ky i fundit u ankua tek e para për idenë e korrigjimit të kufirit me Serbinë e mos heqjen e vizave. Siç ka njoftuar Lidhja Demokratike e Kosovës, se para gjermanëve në letrën e saj i tha kreu të kësaj partie mes tjerash se ajo pret që Kosova të vazhdojë dialogun me Serbinë, ndërsa idenë e korrigjimeve kufitare e sheh si shqetësuese dhe të papranueshme. Kjo përgjigjja Merkelit për shefin e partisë më të madhe opozitare mund të konsiderohet si kulmini i angazhimit masiv diplomatik të Gjermanisë në Kosovë. Vetëm brenda kësaj jave, Prishtinën e vizituan dy delegacione nga Berlini. Të hënën këtu qëndroi shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Gjermanisë, Eberhard Zorn. Kurse të ejnë të në vizit bëri një delegacion i madhi Bundestagu dhe atë një javë pasi që këtu qëndroi edhe deputeti Peter Bayer shumë i afërt i Merkelit. E gjithë kjo po shihet si diçka pozitive dhe me pesh nga njësit e zhvillimeve në Kosovë. Dhe dialogu i cili tashmë është duke vazhduar ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, nuk do të mund të ketë një përmbyllje pozitive, pa një rol substancial përmbajtësor të Gjermanisë në këtë proces. Si pas Labinot Grajqevcit nga Instituti Ridea, qëndrimi politikës gjermane kundër mundësisë të ndryshimeve kufitare Kosovë-Serbi do mbetet i tillë. Normalisht që janë edhe aktere tjerë ndërkombëtarë cilët e kanë rolin e tyre në këtë proces, do si do kemi një qëndrim gjermani cili është për momentin kategorik kundër një ideje të këtij. Por ky qëndrim i Gjermanisë sipas diplomatit Wolfgang Ischinger, i cili kryesoi konferencën e Myniut për siguri në Minsk të Bielorusisë, u kritikua nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi e kryeministra e Serbisë Ana Brnabić, të cilët atje patën edhe një diskutim të përbashkët rreth ujdis përfundimtare Kosovë-Serbi. Por diçka e tillë nga kryeqendra bieloruse e mohoi Thaçi. Unë Berlinin e shoh si partner strategjik për Kosovën, jemi mjenjës për rolin historik që ka luajtur për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës dhe shosi port për të ardhmen evropiane të Republikës e Kosovës dhe Ballkanit perëndimor. Thaçi takoi kancelaren Merkel me 9 maj ditën kur Evropa po shënonte ditën e saj. Ndërsa në kryeqytetin gjerman në vizitë zyrtare gjatë muajit tetor ka qëndruar kryetari i kuvendit Kadri Veseli. Për letrën e kancelarës Merkel nuk u fol fare as në një konferencë të LDK-s. Aty u kumtua vetëm një lajm dhe u bë me dije se nuk pranohet as një pyetje për çështje të tjera. Ismet Beqiri prezentoi para gazetarëve zëdhënësin e ri të partisë Besian Mustafën, të birin e ish zëdhënësit të vrarë të kësaj partie Gjemail Mustafës. U shtron genocidin e vërtet
Babain e kishte ndër njerëzit më të afër të ish-kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Ibrahim Rugova. E nga premtja i biri Gjemail Mustafës, Besjani, edhe vet u bë pjesë e kësaj partie. Madje u emrua edhe në postin që dikurën bante babai i tij, atë të zëdhënësit të LDK-s. Prezantimin e tij e bëri sekretari i përgjithshëm Ismet Beqiri në një konferencë për medje. Besjani është një djalë i ri, i edukuar dhe i shkolluar dhe i përgatitur jo vetëm për këtë detyrë që do e marrë në LDK, por edhe për sigurisht edhe për veprimtari tjera, sepse ka nivel shkencor të përgatitur. E vet Mustafa, duke qenë se do të ketë punë me mediet, qysh në fjalët e para premtoi transparencë për to. Si çdo parti tjetër moderne perëndimore evropiane, edhe LDK do të ketë një platformë ose një formë të komunikimit të drejtë për drejtë, të koordinuar nga zyra qendrore e Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe këtë komunikim të drejtë për drejtë dhe mirë të koordinuar nga zyra qendrore do e shpalosim gjatë javëve dhe në muajve në vazhdim. Besjan Mustafa ka diplomuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E dy figurat të tjera të historisë më tretë Kosovës underuan me omazhet e vendirënjes dhe me emetimin e pullave postare me portretet e tyre. Bëhet fjalë për heronjë të Frim Zhitia e Fari Fazliu që ranë 29 vjetë më parë në një përbaldje me policinë sërbe në lagjën Bregu i Djelit në Prishtinë. Pikrisht aty, Kryeministri Ramush Oradinaj vendosi kurora lulesh derisa vlerësoj se këta dy heronjë janë veçanë sepse rjedhin nga familje që kanë bërë rrugë të gjatë në kontributin për liri. Aradinaj më pas mori pjesë në ceremoninë organizuar nga Posta e Kosovës, ku lëshuan në qarkullim dy pullat dedikuar Zhitis dhe Fazliut. E gati tri dekada pas rënjes së dy heronjve, lutëtar të tjerë për qirimin e Kosovës e kanë veshur petkun politik dhe si përfaqësues të shtetit, po zhvillojnë bisedime me Serbinë. Kryesori është presidenti Hashim Thaçi, kundër të cilit dje dështoi të miratohet një rezolut nga LDK-ja opozitare, e sot ish luftëtari tjetër Gjavit Aliti, vlerësoi për Kosova Press se Thaçi do të shkarkohej po të votohej kjo rezolut nga të gjitha partitë politike. Bile sipas tij do të votohej edhe rrëzimi i qeverisë. Deputeti Glauk Konjufca ka paditur për shpifje kolegun Milejm Zekan lidhur me deklaratat që i ka bërë në një emision televiziv se Konjufca ka qeni përfshirë në një skandal seksual në zyrat e vetëvendosjes. Si pas portalit Insideri që ka një kopje të padisë së dorëzuar në gjykatën themelore të Prishtinës, a i ka kërkuar 50.000 euro dëmshpërblim pasi po konsideron se kjo deklarat e ka dëmtuar reputacionin e ti publik. Për më tepër në padit thuhet se Zeka ka qenë në DNI se kjo deklarat është e pavërtet, por atë e ka bërë me qëllim. E Zeka që po ashtu paralajmëroi PD kundër Konjufcës me arsyetimin e njëjtë për dëmtim reputacioni, gjatë seancës së sot me të kuvendit, tha se njerëzit e lëvizjes vetëvendosje qëndrojnë prapa kompanive fantomet që po i mashtrojnë të rinjët me premtime punësimi në Gjermani. Kanë kaluar 40 minuta nga ora 10, ko kjo kur ishte para par vazhdimi seancës plenare të kuvendit. Por në kryetari kuvendit Gjavit Haliti nuk po mund të fillojnë mbledhjen, atë për shkak të mungesës së kuorumit. Për më tepër, LDK e vetëvendosje po e bojkotojnë punën, derisa deputetet e opozitës nuk kanë ardhur në kohë. Më vonë duket se janë gati të bëjnë numrat. Është dikush në bife, po na edhe një deputet nuk është. Kështu edhe ndodh e me 64 deputet në sal, ku vendi filloj punimet, në të cilën do të shqyrtohen e votohen, afro 30 pika të mbetura nga 7 seanca para prake. Por 6 prej tyre as nuk mund të hedhin në votim. Kjo për shkak të kushtëzimit nga lista serbe, që në këtë rast i mundson ku vendit shumicën e thjesht. E dim para prakisht që deri në pikën në 7, grupi parlamentar i listës sërbska nuk do t'i votoj. Por sërbët nuk bëjnë pengesa kur rendi e erdhi rezolutës për shtesat për fëmi. Këtëherë përfaqësuesit e grupeve parlamentare shqiptare kërkuan shtyrje të votimit, duke kërkuar harmonizim në disa dilema që kanë.
ka duhet të jetë e drejtë universale që të japën të gjithë fëmijëve të Kosovës nga 10 euro, apo që të ketë një kategorizim. Natyrisht edhe ne jemi për shtesa për fëmijët, por kjo duhet të jetë progresive. Shtesat për fëmijë nuk i drejtohen fëmijëve që kanë apo që s'kanë, por të gjithë fëmijëve. Pas kësaj kuvendi miratoi një sër pikash të rendit të ditës, derisa erdhi qasti për fillimin e një seance të re. Që në fillim të saj, Luljeta Veseli Gutaj nga PDK-ja kërkoj hetim bi kompaninë e cila para 2 dite në Prizren iftoj qytetarët për të ofruar 2000 vende pune në Gjermani. Disi pa paragjykuar, konsideroj se një zhvillim ishte as pak normal, e më së paku i dur për rrethonat në cilat po kalojmë si shtet. Por ani se nuk dha ndonjë dëshmi para deputetëve, Milejm Zeka nga Nisma Socialdemokrate tha se e di se kush qëndron prapa këtij organizimi. Na kanë ardhur informacione se janë pikërisht njerëzit e televizjes vetvendosje, të cilët po i organizojnë këto gjona në Prizren. Por në mungesë të vetvendosjes, këtu replik nuk pati. Derisa kolegu i tij nga AK-ja, Daud Haradinaj, kërkoi që avokati i popullit të interesohet për mbajtjen në burg të Sulejman Selimit. Unë e kam një thirrje publike për avokatin e popullit me shkuar dhe me trajtu këtë rast. Por pas këtyre deklarimeve, kuvendi nuk mundi të vazhdoj më tutje punimet për shkak të kuorumit, që në disa raste në sal nuk qëndronin më shumë se 20 deputet. E ish komandanti i UÇK-s Sulejman Selimi ka reaguar ndaj vendimit të fundit të Gjykatës Supreme, e cila refuzoi kërkesën e tij për lirim me kusht, duke thënë se procesi kundër tij është i montuar nga politikanët vendas dhe ndërkombëtar. Ai në një letër dërguar avokati Tom Gashi ka shkruar se ata që kanë marrë pjesë në këtë montim politik duke ndërhyrë në drejtësi, një ditë do të turpërohen para familjeve të tyre dhe para qytetarëve të këtij vendi. Selimi, duke falendëruar ekipin mbrojtës, ka shkruar se nuk i duhet avokat, derisa politika dhe politikanët në veçanti të cilët vendosin për kënd dhe njerëz të caktuar të bëhet gjyqi dhe sa duhet të mbahet në izolim. Ai ka thënë se i lut të gjithë ata që në një formë ju bie ndërmend emri i tij, mos ta përmendin dhe le të harrojnë që ekziston. Sipas tij, drejtësia herët apo vonë do ta thotë fjalën e vet. Ministri i jashtëm serb Ivica Dačić ka thënë se Dominika, shteti ishullor i Karaibeve, ka tërhequr njohjen e pavarësisë së Kosovës. Kështu ka përditur agjencia serbe lajmeve Tanjuk, ndërkohë ky medium ka publikuar edhe një letër të Ministrisë së jashtëm serbe, ku thuhet se ky shtet e ka tërhequr njohjen e shtetit Kosovës. Ministria e punëve të jashtme në Kosovë ka bërë ditur se Dominika nuk e ka tërhequr njohjen e Kosovës. Nuk ka pasur dhe nuk ka tërhequr të njohjes, ka thënë për Klan Kosovën këshilltari i Bexhet Pacollit Jetlir Zyberaj. Ai madje ka thënë se dy shtete, Kosova dhe Dominika, tashmë kanë edhe marrëdhënie diplomatike. Shteti ishullor i Karaibeve ka njohur Kosovën në dhjetor të vitit 2012. E presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se sot në samitin e Varnës ju kërkoi krerëve të qeverive të Rumanisë, Bullgarisë dhe Greqisë të mbështesin qëndrimin e Beogradit për mospranimin e Kosovës në Interpol. Derisa për gjasat e ndërsimit Kosovës në organizatën e policisë ndërkombëtare ka folur sot edhe kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. Ai tha se nuk dëshiron të spekuloj me data, por shtoi se grupi punues i qeverisë për këtë çështje është në veprim dhe se spekulimi në këtë kohë nuk kanë rëndësi. Çështja e ndërsimit të Kosovës në Interpol do të çrrtohet më 29 tor, kur edhe do të mbahet asambleja përgjithshme e kësaj organizate në Emiratet e Bashkuara Arabe. Kosova ende nuk është në Interpol, por ka kodin e saj telefonik shtetëror 33, për zbatimin e cilit sot ka diskutuar autoriteti regulativ i komunikimeve elektronike dhe postare. Në takim është konstatuar progresi arritur në drejtim të zbatimit të plot këtij kodi, ndërko ARK-EP po ashtu ka vendosur që të mos pranoj kërkesat për shtyrje të afatit, largimit të kodeve të huaja 377 dhe 386. Si rezultat, në këtë takim është vendosur që në respektim të ligjit për komunikimet elektronike, të shqiptohet vretja fundit për zbatim të kodit Kosovës
Kosovës të gjithë operatorëve, si mas para prake, domosdoshme para përcaktimit të sankcioneve ekonomike se dhe të përcaktuat masa sankcionuese në shumë prej 10.000 eurosh në baza mujore efektive prej datës 15 janar 2019 për operatorët që nuk largojnë kodet e huaja nga përdorimi. Ditë më parë, Kent Begolli, kryeshefi ekzekutiv i Telekomit Kosovës, ka dhënë ndërhiqje nga kjo pozitë. E largimin e tij ka komentuar sot kryeministri Ramush Haradinaj, andaj ndjekim një deklaratë tij rreth kësaj çështje. Me Gentin kam komunikuar para se më dhënë ndërhiqje, ka qenë të unë mi ka shpjeguar sfidat që ka në marrjet vendimeve, pra është jashtëzakonisht me marrë vendime në kompani, edhe vështirësi që ka kompania, që është një kompani që ka shumë borxhe dhe shumë probleme financiare. Genti ka thënë se vizioni për me avancu kompanin, pra nuk është i sigurt në këto rrethana dhe ka kërkuar që të lirohet nga përgjegjësia. Është mbajtur sot takimi i parë i Këshillit për Sigurinë Trafik, aty u tha se qëllimi kryesor i tij është parandalimi i aksidenteve të shumta me fatalitet, derisa për këtë kërkuan para nga qeveria. Nga janari deri në shtator të këtij viti, 90 persona në 69 aksidente humbën jetën. Ky numër ka qi lart i viktimave në rrugë, po pretendohet të parandalohet përmes Këshillit të Sigurisë në Trafik, i cili të premten mbajti takimin e tij të parë. Kryesuesi i këtij këshilli, ministri i infrastrukturës Pa Lekaj, tregoi detyrat që ka ky mekanizëm. Këshilli për siguri trafikit rrugor do të angazhohet sipas kompetencave për rritjen e sigurisë rrugore, zhvillimin dhe implementimin e politikave në fushën e sigurisë rrugore, ngritjen e vedijes publike për çështjen e sigurisë rrugore. Mirë po për këtë, Lekaj kërkoi funde nga qeveria. Qeveria e Kosovës duhet të sigurojë mjete financiare për punën e këtij këshilli. Optimist se puna e tyre të ndikojë në parandalimin e aksidenteve dhe ofrimin e shpejtë të ndihmës për të aksidentuarit, u pa zëvendës ministri i Shëndetësisë Ali Berisha. Jemi në proces të krijimit të mekanizmat qasjes më të shpejtë, do thotë në të ardhmen varësisht prej kapaciteteve edhe financiare të krijimit të mekanizmave të helikopterëve për intervenim në raste emergjente. E është policia ajo që po bën gjithçka që siguria në rrugë të rritet. Nuk mjafton vetëm çështja represive, domethënë vetëm marrja e policisë me çështjet e trafikut, mirë po ne duhet të fillojmë që nga edukimi në shkolla, domethënë roli i Ministrisë së Arsimit dhe ministrive të tjera, pastaj forcimi i kontrollave teknike, forcimi i dhënies patentë shoferit. Pas këtyre deklarimeve, mbledhja vazhdoi, por pa praninë e medjave. Pjesë e Këshillit të Sigurisë së Trafikut janë 6 ministri, policia, kryesuesi i Asociacionit të Komunave dhe një përfaqësues nga zyra e kryeministrit. Ka ndruar jetë Florieta Rugova nga vrella i Stogut, e cila ishte aksidentuar në Prishtinë, ku kishte humbur jetën edhe 30 vjeçaria Lendita Bardhi. 23 vjeçaria ishte në repartin intensivës në Prishtinë që nga dita e aksidentit, por që nuk ka arritur të mbijetoj pas goditjes së fuqishme që kishte marrë. Lajmi është konfirmuar nga zyrtarët e policisë së Kosovës dhe atë të qendrës klinike universitare të Kosovës. Si pasojë një aksidenti dhe një 73 vjeçar vdiq në Malishev, ai humbi jetën derisa po ndihmonte punëtorët që po e ndërtonin shtëpinë e fëmijëve të tij. Fundi jetës si erdhi duke e bërë një vepër të mirë. Lëshitja nga rruga e kësaj kamionete i mori jetën 73 vjeçarit Ramadan Zogaj. Aksidenti ndodhi në mbrëmjen e sajtës këtu në Novosel të Malishevës, derisa tashmë i ndjeri doli për të ndihmuar punëtorëve që po ndërtonin shtëpinë e fëmijëve të tij. Ka qenë kumbi që atje nalt, ku e shihni një atë pjesën atje, dhe janë kontë në arku këtë famjitin e armaturës, ju ka ndihmuar, ka qilu babajnë jim, ju ka ndihmuar, dhe si që dole, karova atje poshtë. Familjarët të të ndjerit thonë se punëtorët të përfshirë në këtë ngjarje nuk patën faj, prandaj atyre edhe në varrim u a bën me dije se nuk dyshojnë tek ta. Njëri nga punëtorët që janë nga një fshat i afërt kujton se gjithmonë kanë pasur raporte të mira, teksa për ngjarjen thotë se gjithçka ka qenë aksidentale. Pa ditë ka orë plaki, Ramadani, në ngarku një farë maqinë një 200 kila, e këna qitë në bosë, bosë i ka hesë të poshtë, ta qertë kanë kësy, e me vënis ka kësy.
Të njëjtin version e konfirmojnë edhe në stacionin policor në Malishev. Po në Malishev ka vdekur edhe një grua rreth 80-tave, rasti ka ndodhur dje në fshatin Kërvasari. Viktima në rrethana të panjohura ka rënë në një post, ndërkohë në vendin e ngjarjes ka ndarë një sitet për kacen, ndërsa ai i zjer fiksve ka nxjerr trupin e pajet viktimës, për vdekjen e së cilës ka konstatuar ekipi mjekësor. Me vendim të prokurorit, trupi i pajet është dërguar në institutin mjekësor ligjor për obduksion. I akuzuari për vrasjen e ish gruas dhe vajzën e ti, Pjetër Ndrecaj, të premtën është dënuar nga gjykata themelore në Gjakov me 24 vjet burgim efektiv. A ju dënua me 23 vite burgim për vrasje të dy fisht dhe me 2 vite të tjera për armbajtje paleje. Si përfundim ndajti, gjykatësi Gëzim Pozhegu shpalli dënim unik në kozgjatje prej 24 vitesh, me qras do t'i logaritet edhe koha e kaluar në paraburgim. Pas dënimit të ti, reagimet nuk munguan, disa organizata që meren me mbrojtjen e të drejtave të grave, këtë dënime konsideruan të ullët, rjeti i grave të Kosovës kërkoj burgim të përjetëshëm për Ndrecajn. Mbetje kafshësh nuk do të gjender më skaj rrugve e në për deponi bërloku. Kjo pasi ato do të reciklohen në një fabrik e cila u ndërtua nga Bashkimi Evropian, Qeveria e Kosovës, afër parku të biznesit në Drenas. Mbetje të tila të kafshëve skaj rrugve në për deponi nuk do të ketë nga viti arshëm. Të gjithë eshtrat dhe pjesët e tjera të papërdorshme do të riciklohen në këtë fabrikë e cila është ndërtuar me financimin e Bashkimit Evropian e Qeverisë Kosovës. Ky është projekt që BE-ja ka realizuar në kuadrë të fushatës për zhelbrim e që ka për qëllim mbrojtjen e ambientit. Kjo është shumë e rëndësishme për Kosovën dhe ambientin e saj, por nga kjo do të përfitojnë edhe shtetet për rreth saj, sepse këto mbetje janë bërë mjaft problematike për të gjithë. Ne do të fillojmë të operuari shumë shpejt dhe të gjithë mbetjet e kafshëve, si të restoranave, të hoteleve, po ashtu edhe të atyre që kanë nevojë do të trajtohen këtu. Ndërkaq që zyrtarët e fabrikës për përpunimin e mbetjeve të kafshëve treguan se si do të bëhet ky përpunim kur të fillon puna. Dohet yndyra prej eshtave dhe pjesëve tjera të cilat nuk janë të përdorshme. Yndyra pastaj mund të përdoret kryesisht në industrinë energjetike si burim energjie. Kjo është produkti final i cili do të del nga trajtimi nën produkteve. E gjithë ky investim e gëzoi fort krijuën e avukut Valdet Gjinovcin, i cili tha se për institucionin që ky udhëheq, kjo ka qenë fort e nevojshme. Me aktivizimin e kësaj fabrike, të gjitha këto ushqimet, produktet ushqimore dhe kafshët të cilat ngordhin këtë rast do të përpunohen në formë profesionale dhe ashtu siç kërkohet dhe siç kanë vendet e zhvilluara apo vendet e Bashkimit Evropian. Ndërtimi i fabrikës deri në këtë fazë ka kushtuar 7.7 milion euro, derisa deri në finalizim do të investohen edhe 600.000 euro tjera. Sjellim në vazhdim një kronik sociale. Një familje nga Mitrovica ka kushte të rënda jetese, aty njëra nga antarët e familjes është e sëmur dhe i duhet të ndima. Insektet me të cilat bashkjeton nuk janë brenga vetme e sheremet ademit. As shtëpia me lakështinë në të cilin jeton me familjen katërantarshe në Mitrovic nuk është e ti. Kam qef, me kom një strehem i poshtë dikun allo. Në shtajem e pozdi, bili për 7.000, apet na shidojnë e kulatëm. Pavarësisht moshës, a i bashkëshortja ti dhe dy fëmijët e ti, edhe këtë dimër do të kalojnë në shtëpinë pa izoluar. Apet verës nërë të bëndë diqka, po dimnit fëmija vagël nuk po di që me bëndës, kam ja mojtë. Si pasoj e kushteve të vështira të jetesës së familjes dhe mërzis, është sëmur edhe zonja shtëpis Velimja. Jam e sëmur, pëjom navza, pëj lukri, veshket gurë, lukë, tensionim shkallë 20 m 30, 20, gjithë shysh. Vjenë shumë tensionim dhe i për 8-0 jam shkallë, 16 m 20, 80, gjithë shysh më shkallë tensionim e vëllë, pëj mërzi i për më thunë një piki. E me të ardhurat që i merë kjo familje, nuk po mund t'i mbuloj gjitha kërkesa që i ka. Me që ato 100 euro, me jo shrukt mina për shkull, me tisha, me të matë me kritë në zanësat e një mujnë e kodesarët.
Ndërkaq, në komunën e Mitrovicës i than klanit se nuk kanë buxhet për t'i siguruar strehim kësaj familjeje. Shkojmë tani në Malishev, ku përurua objekti i shkollës Gjergj Kastrioti në Lozicë. Me këtë rast zëvendës kryeministri Fatmir Lima i tha se investimi më i mirë është ai në shkolla. Lima i shtoi se duhet punuar që fëmijët të kenë kushte optimale për mësim, ndërsa ministri i Arsimit Shqyri Bytyqi tha se ministria që ai udhëheq që është e gatshme të modernizojë arsimin dhe të krijojë kushte të mira për nxënësit. Kryetari i komunës së Malishevës Ragib Bega i tha se ishte koha e duhur që Lozica të kishte një shkollë të tillë, derisa në Lozicë është kryer në komorant të drenasit është vënë gur themeli i shkollës së mesme profesionale. Me këtë rast ministri Bytyqi ndër të tjera tha se fillimi i ndërtimit të kësaj shkolle është një ngjarje veçantë për këtë anë, veçtjerash edhe për faktin se ministria ka vënë prioritet zhvillimin e arsimit dhe aftësimin profesional në Kosovë. Kthehemi në Prishtinë, ku sot u intervistuan kandidatët për drejtor shkollash. Procesi i intervistimit ishte i hapur, ndërkohë kandidatët herë dinin e herë ngatroheshin në përgjigje. Komisioni që do të përzgjedh drejtorët dhe zëvendës drejtorët e shkollave fillore të mesme të Prishtinës është gati për ta nisur intervistimin e kandidatëve. Dy ekspertë jashtëm të arsimit dhe një zyrtar i Ministrisë së Arsimit para vetes patën 50 mësimdhënës të cilët i pretendojnë këto poste. I pari që u mor në pyetje ishte ushtruesi i detyrës së drejtorit të shkollës fillore Elena Gjika, Fisnik Thaçi, por që nuk pranoi që këtë ta bëj para kamere. Ne shesë kemi pas vazhdimisht rezervë në shkollë, që preferu që të nuk mos jetë. Por jo të gjithë kanë këtë të lashe. Njerëzit duhet të largohen nga komplekset që gjërat të bëhen gjithmonë në jo publike apo në mënyrë pak më të fshehtë. Me këtë ide edhe drejtori i arsimit në komunën e Prishtinës Jonus Salihaj vendosi që intervistimi të jetë i hapur për çdo që ka dëshirë të përcjell. Besoj që transparenca na ndihmon shumë me i përgjigjen më të mirë. Kandidaturat për menaxher të këtyre institucioneve arsimore nuk munguan. Anise intervistat u zhvilluan në formë bisede, pati pyetje edhe për ligjet dhe udhëzimet administrative nga mashtë, të cilat dolën të jenë problem për shumicën e kandidatëve. Është një element shumë e madhe të mësimdhënë për shkak se nuk e marr shumë me këtë ligjin për tekst. Dikujt i munguan informatat kryesore për shkollën të cilën pretendon ta menaxhoj. A ke mundësi pa si shkollë brenda ose me një pa. Ndërsa dikush tjetër nga Prizreni erdhi me synimin për të marrë postin e drejtorit të njerëz nga shkollat e kryeqytetit. Unë momentalisht jetoj në Prizren. Po. Edhe këtu jetoj po. Ndërsa një kandidat që këtë post e pati deri tash tregoi arsyet se pse duhet i jepet edhe një mandat. Tri fusha jemi zyrtarisht edhe më të mirë në fushën e disiplinës, pastërtisë dhe sigurisë. Krejt këto plane, mangësi e zotësi të këtyre kandidatëve po konsiderohet të rëndësishme t'i dija dhe këshilli i prindërve. Intervista publike është me rëndësi tjetë, për arsye se prindërit kanë mundësi të shohin se kur do ta qeverisë shkollën e tyre. Intervistat me pretenduesit e drejtor lëkut, ku për se cilën shkollë morën pjesat e këshillat e prindërve, u zhvilluan deri në orët e pasdites për të vazhduar edhe javën e ardhshme. Ndërkohë në kampusin universitar të Prishtinës, nevojitet investim, aty dikush i hoqi shkronjat që u vendosën vetëm para pak kohësh. Nga University of Prishtina është kthyer në një emër jo të rrallë vajzash në Kosovë. Vetëm këto 4 shkronja kanë mbetur nga shenja që tregon kampusin universitar të Prishtinës, e cila nuk ka shumë kohë që u rinovua. Si pas zyrtarve të UPS, dikujt po jazën rrugën këto germa. Në mesin e muajt shtator, do të pas dëmtimit të shkronjave, kemi gjetë një donator i cili ka investu në këto morale, i ka ndru 5 mbishkrimet në 5 morale, mirë po fatkesisht javën e kaluar, është dëmtuar, është larguar nga muri. Mbishkrimi i Universitetit të Prishtinës në këtë vend pos këtë vit, disa herë u vendos edhe në vitet paraprake, por u dëmtua përsëri. Kjo ka shtyrë rektoratin e këtij universiteti që të mendoj për një zgjidhje që ua pamundson dëmtuesve të shkatrojnë ato. Të punohen disa pllaka prej metalit, e cilat do të gavrohen, do të mbrenda teksti ku nuk do të ketë mundësi askush që t'i prejë apo t'i largojë dhe të fiksohen me bulona në murë. Reagim për heqjen e shkronjave, pati edhe nga studentët. Kjo është merë me po kështë, me largu një diçka që vendoset për të mirën tur. Po të ndojnë që mja ullë vlerën Universitetit Prishtinës. Bile dikush këtë po eshe si pasyr jo të mirë për ata që e vizitojnë Prishtinën. Një i huj kur vjen dhe hedhë shqimin ka,
kjo qendër e arsimit me roka qullë. Rregullimi i muralit me mbishkrimin e Universitetit të Prishtinës sipas rektoratit do të ndodhë së shpejti. Risjellim edhe një herë ty nga titujt kryesor të këtij edicioni. Gjykata themelore në Gjakov ka dënuar me 24 vjet burgim Pjetër Ndrecajn për vrasjen e ishkruas dhe vajzës së tij. Por dënimi u konsiderua i ulët nga rjeti grave të Kosovës duke kërkuar burgim të përjetshëm për të. Lidhja demokratike e Kosovës ka njoftuar se kancelaria gjermane Angela Merkel i ka kthyer letrën kryetarit Isa Mustafa, edhe ajo sipas EDK-s është kundër idesë së ndryshimit kufive. Kaq kishim përgatitur për të edicion të lajmeve këtu në Klan Kosova, ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Natën e mirë.